Lidhja demokratike e Kosovës krijoi koalicion me Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nisma vetëm për të mos u krijuar dhe njëherë qeveria e kryesuar nga Hashim Thaçi. Kështu është shprehur kandidati i LDK-s Bajrush Morina, i cili thekson se marrëveshja është vullneti i qytetarëve të Kosovës. Të tre partitë politike që kanë nënshkruar koalicionin, Lidhja demokratike, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nisma, në përkrahje të vetëvendosjes kanë pas vetëm një qëllim, që të mos lejojnë vazhdimin e mandatit të qeverisë Thaçi 3. Kjo tashmë është realizuar. Procesi i ndërtimit institucional, i krijimit të ekzekutivit dhe i veprimit të ekzekutivit është çështje që do të jetë në proces pas formimit qeverisë. Morina nuk e sheh këtë marrëveshje akt për ta hequr përgjegjësinë e liderit të LDK-s Isa Mustafa nga humbja në këtë zgjedhje, madje mohon se ndonjë antar i kryesisë së LDK-s apo dikush tjetër ka kërkuar dorëheqjen e liderit të tyre. Lidhja demokratike e Kosovës e themeluar nga ish-presidenti Ibrahim Rugova në zgjedhjet e 8 qershorit u rendi të dyta.